Policia e shtetit ka zhvilluar kontrole të vazhdueshme në të gjithë vendin për zbatimin e masave anti-Covid. Në 24 orët e fundit janë ndërshkuar me masa administrative 431 qytetar pasi nuk i zbatuan këto masa. Si rezultat i këtyre kontrolleve në të gjithë vendin, patrullat e përgjithshme dhe ato të policisë rrugore kanë evidentuar dhe ndërshkuar me masën administrative 3000 lekë secili. 415 qytetarë që janë konstatuar duke lëvizur pa maskat mbrojtëse. Gjatë kontrolleve janë shoqëruar në ambientet e policisë në të gjithë vendin 6 shtetas që nuk kanë pranuar t'i tregojnë punonjësve të policisë dokumentin e identifikimit, të cilët pasi kanë paraqitur dokumentin e identifikimit janë ndërshkuar me masën administrative 3000 lekë dhe më pas janë lënë të lirë. Gjatë kontrolleve të ushtruara në subjekte të ndryshme, shërbimet e policisë kanë evidentuar 4 subjekte që ushtronin aktivitetin në kundërshtim me aktin normativ. Për secilin nga subjektet është vendosur masa administrative 1 milion lekë. Gjithashtu gjatë kontrolleve në fundjavë janë konstatuar 12 qytetarë që lëviznin në rrugë pas orës 10 të darkës pa arsye të domosdoshme, të cilët janë ndëshkuar me masën administrative 10.000 lekë secili.